strategjit pedagogët e rekrutuar, që plësoj kriteret e rekrutimit të kënesë si pas aplikimeve, registrojnë automatikisht. Dhe vetëm pedagogët të brëndshëm, Fakulteti Ekonomisë ka 28, përfshi edhe pedagogët e universiteteve të tjera, publike dhe jo publike, janë 19, pra 67, janë vetëm nga stafi i brëndshëm akademik. Fusha e kërkimit e doktoraturave që departamentet tona kanë kohë që kanë përgati, dhe profesorati është i përgatitur dhe është bërë projekti i ndarjes së udhëheqjes të secilit prej jush, dhe cilat do të konfirmohet deri në fund të muajit, së bashku me udhëheqësit që do të komunikohen nga departamentet, do të bëhet përgatitje paratrake e strukturës, do të prezentohet strukturës së temës.